Konica në vidin 1909 me fustanel në Boston, kujtimet e Nolit për eruditin shqiptar. Në vidin 1909, gjeniu Faik Konica, një buri bëshëm dhe i pashëm, vendosi të shkonte në Boston, i veshur me fustanel shqiptare. Qëllimi i tij ishte që me këtë veshje të binte në sy amerikanëve dhe kështu të propagandonte çështjen kombëtare shqiptare. Në Boston atë e pret fan Cilian Noli. Më poshtë, në pika të shkurtra, mund të lexoni se si e kujtonte Noli këtë takim dhe Konicën në përgjithësi. E kam takuar Konicën për herë të parë në vitin 1909. Ishte diçka që nuk kam për ta harruar kurrë. Më kishte shkruar nga Londra se do të vinte në Boston i veshur me kostum shqiptar. Ideja ishte që të dilte fotografia e tij në gazetë dhe të shfrytëzoje rasti për të propaganduar çështjen kombëtare shqiptare, e cila ka qenë pasioni i gjithë jetës së tij. Unë mbeta i shtangur. Si prift ortodoks i modës së vjetër, në atë kohë unë vetë mbaja një mjegër të gjatë të zezë, për të cilën më duhet ta pranoj se nuk u pëlqente djemve të Bostonit. E merja me mend se sa do të dëfreheshin ata djem, po të më shihnin duke ecur me një burr të veshur me fustanellën shqiptare. Ndonë se nuk isha parë kur ndo një fustanel greke, një loj fundi i balerinave. Unë isha i shkurtër e i bëshëm, Konica ishte i gjatë e i thatë, kështu që të dy do të dukeshim si Don Kishoti me Sancho Panchën, të arratisur nga ndonjë cirk. Sa u habita këtë herë kur pash se djemtë e Bostonit e harruan gjithçka lidhur me mjekrën time dhe thjesht zunë të shihnin Konicën me adhurim. Atëherë kuptova se fustanella shqiptare nuk ishte e fustanell qesharake greke, por diçka që i ngjante kiltit të skocezve dhe se i përshtatej shumë një burri të pashëm si Konica. Me qëra fjala, lexuesi mund ta gjejë në librin e Konicës ndryshimin ndërmjet kostumit greke dhe veshjes shqiptare. Është e vërtetë se grekët e kanë përshtatur nga shqiptarët, por ata u përpoqën ta stërhollojnë, saqë e bën një veshje grash me aq sa mundën. Veshja e Konicës nuk ishte e vetmja gjë që më habiti. Thjesht mbeta pa mend kur ai nisi të më mësonte për çdo gjë në botë. Ishte njëri me kulturë të lartë. Guillaume Apollinaire, një shkrimtar dhe mik i tij, e ka quajtur enciklopedi shëtitëse, që e fliste frëngjishten si një francez. Një shkrimtar tjetër, Jules Lemaitre, ka shkruar për të. Ky i huaj që e shkruan kaq mirë gjuhën tonë. Si studiuesi i pasionuar i muzikës, Konica e adhuronte shumë Wagnerin. Një nga gjërat e para që bëri ai pasi u takuam, ishte të më tregonte për Wagnerin dhe operat e tij. Me këshillën e tij e pash për herë të parë Paris Falin, kur u dha në vitin 1910 në Boston. Në varrimin e tij 30 vjet më vonë, duke e ditur se sa shumë e donte Wagnerin, ju luta organistit të luante muzikën e Wagnerit nga krehu deri në fund. Si muslimane dhe si përkrahas një familje të vjetër aristokratësh nga Shqipëria e Jugut, Konica kishte gjithë mundësitë që të fitonte poste të larta në perandorinë turke, ku Shqipëria bënte pjesë, që pas vdekjes së Skënderbeut. Në të vërtetë, shumë shqiptarë të tjerë gjatë shekujve ishin ngjitur në postet më të larta të perandorisë turke. Për shembull, kur Konica ishte i ri, veziri i madh ose kryeministri i perandorisë turke ishte Ferit Pasha, një shqiptar nga Vlora. Por kjo karrierë nuk e tërishte Konicën. Ai mendonte se misioni i tij ishte të luftonte për pavarësinë e Shqipërisë. Nga viti 1897 deri në vitin 1912, dy nga pionierët më të shquar të pavarësisë së Shqipërisë kanë qenë Konica edhe Shahin Kolonja, botuesit e dy revistave shqiptare që dolën jashtë, Albania dhe Drita përkatësisht. Gjatë sundimit turk, shqiptarët kishin harruar gjithçka për lavdinë e tyre të kaluar nën Skënderbeun. Konica ka qenë njeriu që e rizbuloi dhe e popularizoi Skënderbeun e flamurin e tij, shipen e zezë dy krenare në një fushë të kuqe. Ky flamur u bën simboli i pavarësisë kombëtare dhe më në fund u ngrit në Vlorë në vitin 1912 nga Ismail Qemali, kur Shqipëria u shpall shtet i pavarur. Konica është quajtur si krijuesi i prozës moderne shqipe. Kur unë vendosa të bashkohesha me kryqëzatën për pavarësinë e Shqipërisë, e para gjë që më bëri përshtypje ishte mungesa e plotë e veprave letrare shqipe me vlera artistike. Por
kur vajta në Egjipt në vitin 1903, një adetar shqiptar, Spiro Dineja, më dha vëllimet e revistës Albania nga vitin 1897 deri në vitin 1903. I lexova të gjitha nga faqja e parë deri tek e fundit dhe atëherë mësova se në shkrimet e Konicës ne e kishim atë që na duhej, letërsinë e mirë shqipe. Për më tepër, Konica zbuloi dhe popularizoi shqiptar të veprimtarisë letrare, si Kristoforidhi, Mitkoja, Fishta dhe Zako Çajupi. Me këshillën dhe udhëzimet e tij, unë përktheva disa nga veprat e Shakespeare-it, Ibsenit, Edgar Allan Poe's dhe Don Quixote-in e Cervantes-it. Të gjithë autorët shqiptar që vinë pas Konicës janë nxënësit e tij, duke përfshirë dhe shkruesin e këtyre rrafe. Transmeton Telegraf.